sot nuk është një ditë e zakonshme si çdo ditë tjetër, meqense çdo ditë emisionin Pastele kemi nisur me energji të bukur, me energji pozitive, por sot fatkeqësisht është një ditë zie për gjithë ne shqiptarët anë mbam botës, meqense mëngjesi i sotshëm shëndoi një tronditje vërtet shumë të madhe për gjithë neve, meqense tërmeti i cili preku kryesisht Shqipërinë, vëllezërit dhe motrat tona, të cilët sot kanë përjetuar një humbje dhe një tronditje vërtet shumë të madhe me një emocion shumë të veçantë, më besoni jeni këtë edicion, duke ju përcjell edhe ngushëllimet më të sinqerta nga ekipi e emisionit Pastel nga televizioni 21, familjeve të cilët sot kanë pasur një humbje shumë të madhe, duke humbur kështu njerëzit e zemrës, dhe unë shpresoj që numri i viktimave që ka shënuar deri tani numrin 18 të jetë dhe të mbarojë me kaq, edhe pse gjurmimet po vazhdojnë me ekipet të cilat kanë ardhur nga ekipet e specializuara, nga vëllezërit dhe njerëz nga Kosova, po ashtu me sa jam informuar ka pasur edhe ekipet të cilat janë dërguar nga vendi ynë drejt Shqipërisë, drejt vendeve ku janë prekur më së shumti nga ky tërmet i mëngjesit të sotshëm. Po ashtu vlen të përmendet që edhe komuna e Çajirit sot është mobilizuar, duke mbledhur kështu një shumë të hollas prej 12.000 eurosh, nëse nuk gabohem, po ashtu pak më vonë do të përmend edhe një numër telefoni ku gjithë ju të cilët dëshironi të bëni sado pak një ndihmë të vogël, duke donuar një shumë modeste për të ndihmuar sado pak njerëzit të cilët sot vërtet po kalojnë një ditë shumë të vështirë. Besoj që këtë ditë me vështirësi shumë të mëdha kemi kaluar edhe gjithë ne, të cilët kemi qëndruar me një emocion shumë të veçantë para ekranit televiziv, duke ndjekur me emocion shumë të madh lajme dhe duke shpresuar, duke u lutur shumë që ky numër të mos vazhdoj me viktima, por të gjinden edhe personat e humbur, të cilët janë një numër vërtet shumë i madh. E nisim kështu këtë edicion, meqense kemi një të ftuar, ne duhet të vazhdojmë emisionin tonë dhe sigurisht do t'ju prezantojmë në pjesën e parë një bisedë të cilën do ta realizojmë me grafistin Naim Idrizi, ai i cili është fokusuar në artin 3D, është artisti i parë në vendin tonë i cili merret me këtë art shumë të veçantë. Kështu që për të parë edhe gjithë ju shikues të nderuar punën të cilën ai e bën, ne do të ndjekim së bashku një video të shkurtër dhe rikthehemi më pastaj për të vjuar bisedën me të. Ndjekim së bashku. Thank you.
ndjekur së bashku këtë video shumë të bukur, e cila është e gjitha punë e Naimi Drizit, grafistit nga Kumanova, i cili këtë punë të cilën e ndoqëm tani dhe shqiponjën e bukur në një fshat të Kumanovës, është bërë edhe në mendimin e bashkëshortes së tij, e cila po ashtu ka ndihmuar. Naim, fillimisht të falenderoj shumë që ndave kohë të jesh pjesë e emisionit Pastel, edhe pse ndoshta në një ditë pak të zymt për gjithë neve, por gjithsesi ne do të zhvillojmë një bisedë për gjithë shikuesit tanë. Faleminderit Flora dhe për ftesën e juaj që po na krijoni mundësinë të shpalosim veprimtarinë tonë, çfarë do qoftë ajo. Dua shpreh edhe unë një farë emocioni, të cilën edhe unë sot e pash lajmet dhe portalet në rastin me Shqipërinë dhe e sinqerisht unë ndjeva shumë keq, po shpresoj që ata familjar të bëjnë të fortë dhe s'kemi çka të bëjmë, jeta është kjo. I shprej gjithë ngushëllime dhe gjanat materiale shpresoj që do të rikuperohen dhe s'kemi çka të bëjmë. Atëherë bashkan gjithë me dhon, po ashtu këtë ngushëllim. Atëherë Naim, do ta nisim me fillimet e tua, me qenë se të kemi për herë të parë në studion e emisionit ton. E di që ke mbaruar bachelor po ashtu edhe master në Universitetin e Prishtinës, në fakultetin e arteve të bukura po ashtu në Prishtinë. Më thuaj kur ka qenë momenti i parë që ti vendose të fokusohesh pikërisht në artin 3D dhe pse? Cili ka qenë momenti i parë që ti e ke pasë se je dashuru pikërisht në këtë art dhe ke vendosur që të fokusohesh dhe të merresh konkretisht në këtë drejtim? Po, fillimet e kam cek edhe ma herët në përemisione tjera ka qenë shumë spontane. Me qenë se, me thonë drejten, nuk kam pasë unë ide se si punohet një art 3D, unë e kam pa vetëm në për internet, artistat botërorë cilin e kam praktikuar këtë, edhe më ka shumë çudi. Mirë po, fillimi ka qenë kur menaxheri i një festivalit në Prishtinë vitin 2015, është mbajt një festival me grafiti, po bisedojmë rreth festivalit, më tha që kemi dy pika dhe 3D. Një artist e kanë gjetë nga Holanda, mirë po dhe një anë duhet. Ishte koha shumë e shkurt, ishte 3 javë nëse nuk gaboj, edhe më tha që nëse ki mundësi me hulumtuen, me provuëm se jo. Me thonë drejtë në aty edhe filloj sfida jeme, cilën vendosa me morë pjesë pa e ditë a do të muj me realizu këtë 3D. Pastaj, 3 javë hulumtuva në për internet, me qenë se ishte shumë e vështirë të marë informacion prej artistave. I kam shkruajtur disa artistave, ndoshta 2 ose 3, mirë për nuk më kanë këthy përgjigje. Edhe pastaj filluva të hulumtoj më te për rrëth 3D artit, se si mund të punohet. Fillova në sheshen e Prishtinës, ishte një sfidë, mu i me thonë një ndër sfidët më të vështira, sa i përket artit e figurative për muhe, me tjenë se kishte shumë njerës, shumë kalimtar të rastit, cilë në mledhshin edhe shikojshin punimin. Edhe une kisha frigën se a do të dole, apo nuk do të dole. Ashtu si që keni planifiku, sigurisht ka qenë angth. Ashtu po, një farë mënyrë, një farë angthi ka qenë. Deri sa e bona skicimin, kur fillova me ngjyra, pastaj më u vrejke se është në pika cilën duhet me qenën, edhe një farë mënyrë pak u relaksova, kështu që prej atë herë ka nisën, në më thonë rukëtim jem sa i përket punimeve 3D. Pra këtë ka qenë moment i parë, me qenë se dhe ne gjatë kohës që po i montonim fotografit, montazherët thanë që duket si e pa besushme, duket si fotografi 3D, por që pasi e pan videon, të cilën e pan edhe gjithë shikuesit tanë, u bindën që kjo është e gjitha punë dore që realizohet nga ju, me qenë se përmenda dhe në fillim jeni artisti i parë dhe i vetëm në vendin tonë që e bëni këtë loj arti. Dua të di ndoshta për gjitha ta të cilët po ashtu nuk kanë shumë informacione sa zgjat një punim 3D në për murale, me qenë se ka punimet ndryshme, më varësisht edhe nga madhësia e punimit të cilën e bëni, cila është teknika apo ngjyrat, materialet të cilat përdoren për të realizuar një punim të tillë 3D? Po, mendoj që krejt më varët prej punimit, prej madhësies edhe prej skicës, sepse dalon skica prej skicës, do të thotë punimi prej punimit. Ka punim shemull që mund të realizohet afërsisht brenda 3 ditëve, ka punim që zgjatë nështë 2 javë, ka punim nëse ka shumë detaje brenda ati punimit, mund zgjatë edhe një muj. Ta shvarësisht edhe prej dimenzioneve. Po, dimenzioni më i madhë që keni punuar ka qenë 120 metra katror nëse nuk gabom. Sa konkretisht ka zgjatë këj punim? Po, këj punim ka qeni realizuar në Mural Fest, Ferizaj, cilën jam pjesë prej edicionit parë, prej viti 2016. Po, ka qenë 120 metra katror,
Mirë po, këta e kemi punu në grup. Skica ka qenë e imja. Ka qenë punë kolektive, pra. Ka qenë punë kolektive, kam pas ndimësa, diku 7 ndimësa, 7 artista, cilën e kemi realizuar për 5 ditë. Pra, është një kohë... Po, është një mesatare, kohë e shkurt në raport... Me gjithë se tregojë që mund të arritë deri në një muaj, kështu që po, ju e keni punu shpejt, keni qenë ma shumë artista. Nëse atë skice kisha realizuar në vetë ose me një person, atëherë mendoj që ndoshta 3 javë minimumi do zgjose. Mirë po, festivali normal që ka artista mjaftushëm, ndimsa edhe e banë punën shumë atë letë si në realizim edhe në... Në punim. Po, e përmend edhe më herët që disa nga punimet tuaja mund t'i shohim në Ferizaj, në Prishtinë, në Kumanov, po ku tjetër ke realizuar punime të tilla në Shkup, mund gjejmë dikund punimet e tua? Në Shkup po, para 2 muaje kam përfunduar një punim në një biznes lokal lulishte në Çajër. Në Shkup është i vetmi ai punim, edhe në Suarek është te fabrika e Golden Eagles. Edhe kështu, në përgjithësi në këto vende kanë qenë. Po ashtu do të ndalem pak edhe të ekspozitat, meqense deri tani na jemi ka realizuar 2 ekspozita personale, po ashtu keni realizuar edhe ekspozita kolektive. Këtu kam edhe 2 nga ekspozitat të cilat ti i ke realizuar. Njëra ekspozit është realizuar në vitin 2015, ndërsa ekspozita tjetër është realizuar në tetor të vitit 2018. Më thuaj, do të ndalemi te ekspozita e parë që është realizuar pak më herët, sa kohë të është dashur të realizosh, sa kohë ka marrë ndoshta gjithë puna e kësaj ekspozite? Po, ekspozita parë, si që thave, është në vitin 2015, kryesisht punimet kanë bojnë me punimet gjatë fakultetit cilën i kam punuar. Këtu në këtë ekspozitën e parë, gjithsej janë 23 grafika, ku teknikat janë duke filluar nga jo linogdhenje, linogravur, gjelpone thot, bakërshkrem, akuatint, edhe formatet janë të ndryshme, dhe në thot edhe teknikat janë ndryshme. Këtu më tepër janë, kisha thonë, janë një përzimi e stilit, sepse nuk kam pas të përcaktum gjatë studimeve një stil, ka grafika me ngjyra, ka natyrë qetë, ka pejsaje, portrete, e kështu me radhë. Po, ndërsa ekspozita e dytë në vitin 2018, pra vetëm një vit më herë që është realizu, këtu duket që janë vërtit shumë interesante këto grafika. Cili ka qenë inspirimi ndoshta për gjithë shikuesit tanë, që duan të di, pak më tepër? Dhe në thotë, ekspozita parë është mbajtë në galerinë e Kumanovës, kurse ekspozita e dytë është mbajtë në galerinë e Tetovës, cilën kam gjithë në bështetje nga Ministria e Kulturës për 2 ekspozitët cilën i kam realizu. Sa i përket ekspozitës dytë janë punimet të kryuara gjithë master, dhe në thotë post-diplom, si për bjene. Sepse masterin po ashtu e kene mbaru në vitin 2018, apo? Po ashtu, ashtu në atë vit kam broj temën e master. Edhe këtu kam paraqitë një temë, cilën e kam quajtur unë instrumentalistët. Po shofim këtu njeriu me violoncello, njeriu me harmonik. Po edhe formët, do në thotë, ka portrete dhe figura, varsisht prej instrumentit jam mundu me përcaktun edhe formën e njeriut, ku në kokë të njeriut kam vendos një poqë elektrike. Arsye pse kam vendos këtë poqë elektrike është përshkakt se kam dashur që instrumentalistët të ngrismi, paktën unë të ngris në një atë pik, në një pik ku t'japin ndryqim edhe të shprehin emocion shumë të bukur, sepse unë personalisht ndëgjoj shumë muzikë, duke filluar nga muzika normale, në thotë qytetare shqiptare, deri tek ajo klasike. Shumë interesante. Po ashtu e përmenda që ke marrë pjesë edhe në shumë ekspozita kolektive, duke nisur nga vitit 2011, ku ekspozita e parë ka qenë premtuesit në galerin Open Art në Prishtinë, ndërsa ekspozita e fundit në vitin 2018 në festivalin e muraleve në Ferizaj. Një numër shumë i madh i ekspozitave, si a ke arritë, si a ke dalë, sa ka qenë punë e vështirë të marrësh pjesë në një numër kaq të madh të punimeve dhe të ekspozitave të cilat janë paraqitur më pastaj. Në thonë drejta, në këtë ekspozitën e pare pas në ahruën, në cilin vetë është bonë, qëta është ka më kujtu vetë shumë mirë. Në 2011, qëta është më kujtu që ka qenë një ekspozitë kolektive studentore, edhe ndoshta përshkak se ka qenë ekspozita e parë, jam një shumë mirë me prezentuar mes kolegve punimet cilin i kemi realizuar gjatë vitit parë. Mendoj që këto ekspozitat kolektive janë shumë të mira, për arsye sepse
Aty mund të njoftohemi edhe me kolegë të ri, mund të njoftohemi edhe me punë të tyre të reja, edhe besoj që është një mundësi shumë e mirë edhe me u takuar edhe pse jo edhe me kriju shoqëri ndaj kolegëve të cilën jetojmë, sepse tek e fundja ne jemi një rrethi i vogël duke përfshirë do thotë Maqedoninë e Veriut, Kosovën dhe Shqipërinë, dhe ajo është një pikë takim shumë i mirë edhe pse për t'ia prezantuar punimet ardashësve cilën e pëlqejnë artin. Ashtu. Po ashtu Naim, jeni edhe drejtor në organizatën 3D Street Art Festival në Kumanov. Më thuaj pak më tepër për këtë organizatë, që sa kohë është themeluar, si funksionon, domethënë çfarë realisht është qëllimi i kësaj organizate? Këtë organizatë e kam hapën në vitin e kaluar, fund vit, arsye pse kam hapën këtë organizatë dhe kam quajtur 3D Street Art. Ka të bëjë me stilin tim cilën e punoj me 3D art. Mendoj që në të ardhmen do të realizojmë disa punime nëpërmjet organizatës tonë me punime 3D. Tash në muajin tetor pata një workshop. Workshop me grafika me nxënësit edhe në kuadër të organizatës tonë. Mendoj që ka qenë një projekt shumë i mirë, nxënësit kanë qenë shumë të kënaqur me punën cilën e kanë realizuar ato, sepse janë njoftuar me gjitha teknikët pak a shumë grafike, në veçanti me katër teknika grafike cilët i kanë realizuar ato. Do në talem edhe njerë të këpunimet 3D të cilat i ke punuar, e di që është një pyetje vështirë, por sërështë në duat të parashtroj, të di nështë atë cili është punimi më i veçantë, të cilin ti e ke realizu kështu më me zemër, dhe që sajrë që është, sikur duket që është një pjesë e jotja, një pjesë e veçantë e jotja, edhe pse sigurisht gjitha janë të veçanta dhe i ke punu me inspirim ndryshën nga të tjerat. Është fakt që frymëzimi vjen në çdo punim që e filloj. Kjo pytje ndoshta është pak e fështirë me e thonë, sepse gjdo punim është krimtari e jemi, ja? Mirë, po nëse po insiston me vequ një, ndoshta... O, vetëm me vequ, se e di se gjitha janë të rëndësishme për ty. Unë kësha thonë në Mickey Mouse-in, cilën ja kam kushtuar në vajzës ti me Bora, edhe ka qenë asistente e jemi, ndoshta ma te e për penguce se sa asistente. Dhe do të ndjekim në fund, sepse kam vequ këtë video, pasi të mbarojmë bisedën, do të ndjekim për gjithë shikuesit tanë, një video shumë e bukur, ku edhe ajo ka qenë asistentja e vogël e Naimit. Por Naim, sa mendon që në vendin ton vlerësohet arti 3D dhe sa është njoftuar ndoshta shoqëria jon me këtë art? Unë mendoj se nuk jemi aq shumë të informuar në lidhje dhe ky është qëllimi që pak më detajisht të flasim dhe të ndalemi në këto pika. 3D arti tek ne, ndoshta, mos them që është i pa njohur, mirë po, ndoshta është pak i njohur. Realisht. Edhe gjithë veprimtarin të ime unë e kam zhvillu në Kosovë, të pare në punim cilën e kam realizu në Maqedoni, është në fshatin Lojan. Aty e kam paraqitë në një trafo, merdi ideja ashtu, me e bon një gjest human, cilën unë e mujsha me e bon, kisha mundësi. Edhe më tepër ja bona atë pikturë fëmijëve cilën kalojnë aty në përshkollë, pse mos ketë edhe ato kolorit. Ajo ka qenë punimi jam i pari në Maqedoni, edhe nuk e kam prit që do tjetë një punim, me thonë drejtë, nuk bosh shumë viral. Edhe unë djeva shumë mirë, sepse brenda asaj jave... Ishte një vend si kur i lënë në hares, dhe u shëndrua në një vend viral, kjo ishte qëllimi që u pëlqy shumë edhe nga gjithë qytetarët në vendin tonë. Qudia ma e modhe ishte sepse nuk e kam menduen që do të arrije a i punim atë shumë, si që thave të e mërë parasysh vendin, në cilin është një farë vendi, mund të edhe i haruar edhe politikisht edhe ekonomikisht edhe gjithshka. Edhe kam pas shumë komplimente, shumë urata, në thotë atë javë, ndoshta ka qenë një javë shumë e gëzueshme për mua, me qenë se kam vlerësu prej tanë botës, mu i me thonë shqiptarët ku jetojnë, të paktën në rjeti ku kam ujtë me depërtuën, edhe më kanë bo mu një shumë mirë. Edhe ajo ka qenë një shtytë e madhe që unë me vazhduin edhe ma tepër, që do mësë në Maqedoni,
edhe prej aty kanë filluar pastaj me zgjeruar më tepër artin tem edhe në Maqedoni. Po. Po si bëhen kërkesat? Për shembull e përmendet që tash para pak kohësh ke punuar një punim 3D në Shkup në një lulishte. Ke ftesa të shumta për të realizuar punime të tilla, qoftë privat, qoftë për shkolla apo për institucione të tjera, meqense punimet e tilla vërtet e zbukurojnë një ambient. Po, e bëjnë të duket shumë interesant, shumë tërheqës. Me thonë drejtën, kam kogja ftesa. Është mirë. Sa është e vështirë t'i arrish gjitha? Po ndoshta nuk është edhe shumë, sepse është, si them, është pasioni jemi. Ku unë e punoj, nuk e llogaris si punë, po e llogaris si pasion. Edhe normal ajo ka feedbackin e vet, kuptohet. A dinë si, kur punoj një 3D, çdo herë më duket se më japin energji njerëzit cilën e komentojnë atë pikturë, edhe është një energji shumë pozitive për mua, edhe mendoj që nuk kam e undalën, kam e vazhdu edhe ma tepër me edhe në kontributin tem, pse jo edhe në përvende publike, edhe private, edhe qëfar do qoftë edhe. Po me qëfar je duke punuar aktualisht, në qëfar je fokusuar, qëfar mund të presim së shpejti nga Naimi? Organizatën që e përmene më herët, jam pritje, ndoshta du të bëjmë një projekt, zdi sa do tjeti realizushëm, sepse është një budget kogja i madhë. Nëse kalon projekti, atëherë kemi plane të bëjmë dy murale, po ashtu në fshatin vaksinës është afër shkollës fillore, në zanësit prej klasës parë dhe rinë klasën e 4, edhe një mural të këvarezat në thotë komandant Tigri. Aty me e bo një mural. Këto janë njëherë për njëherë planet, po, sepse edhe janë murale ku dimenzionet janë të mëdhaja, ndoshta 10 me 7 është njënja, kurse tjetra është dikun afer 30 metra katrorë, se 40 nuk i di, saksisht. Në regullon, besoj se gjithë që kuesitanu informuan mjaftueshëm për këtë artë dhe ne do t'jemi mbështetësit e tu në çdo projekt të cilin ti do e realizosh që të njoftohet dhe të rinë tanë, të vedisohen, të njohin artet të cilat janë të famshme tashmë në gjithë botën. Të falenderoj shumë ku që ndave ku t'jesh pjesë e emisionit Pastel edhe shpresoj që të takohemi shumë shpejt. Faleminderit edhe njerëz. Faleminderit edhe për juve shumë. Faleminderit. Atëherë miq dashur, tash do të lutem regjin që të ndjekim edhe një video tjetër e cila po ashtu është e shkurtër që të shohim punën tjetër të Naimit së bashku me vajzën e tij Bora, e cila ka qenë asistentja e vogël në këtë video, dhe pastaj shkëputemi për të ndjekur pak minuta marketing, duke u rikthyer që të vijojmë me pjesën e dytë të emisionit ton, ku kemi të ftuar dy përfaqësues nga festivali Act Fest, edicioni i parë i së cilit do të jetë mbrëmjen e së shtunës, do të flasim pak më vonë me drejtorin ekzekutiv Romir Jakupi si dhe me zonjën Merita Çoçoli, e cila është ideatorja e këtij festivali. Mirë po vetëm pak më vonë, tani ndjekim marketing dhe video në shkurtër.